Data e maj 2021, kur Albin Kurti tha se AKP do ta shuaj, po ai nuk e ka ditë që prej asoj dite tek ma vonë funksionon sipas profiterizmit klasit shtetëror, sipas paras, e nuk funksionon sipas parimit. Tash, so, kur po një që po thoni kapje në vitet e kalume, se mos pjam zegoja këtë fjalë, nëse ka pas kopje ma herët, o kon është ato që ju ja keni qitë kulmin, do me thonë. Jo veç që votoni njerëz, ju kanë dorë sot mesazh, unë mëni që kam ju dole alo ma shumë se jeni ansaru edhe vetë që ju të shku zgjedhje. Jo veç që u votu pasivi, kjo strukturë e bordit të AKP-s, ku nga 7 të propozuar, 3 janë me çështje penale në të kaluar. Pra, tjetër herë, unë edhe masi kryesuesën e kena prej juristës, prej Ministrisë së Drejtësisë, unë e propozoj që mi marrë direkt prej burgut, a din edhe saktë e dini kanë me marrë, edhe i merrni njerëz që janë validum si kriminal, edhe i bini në borde, i votoni vetë se jo dhe ashtu kështu nuk i qitë një pikë keq. Ju shkatët partia e votoni, po të nderu interesat që shkojnë AKP, ju nuk i dini edhe po ajo është pjesë tjetër. Tash, nga protestat për qytetarë, në profiterat klasit shtetëror për qytetarë. Kjo është dallimi ju prej 2021 deri në 2026. Shkoj me kryesues. Se unë e di pse një pru dhe këta njerëz, a di pse? Se kur i keni shti ma herët në për borde e në për funksione, i keni shtu çdurte, edhe tash do një mja pagu, shpagu, qa ka ndodhë. Hekuran Nikçi, 2 vjet jashtë ligjshëm në pozitën e kryeinspektorit, është ndalë në shkurt sipas mediave të vitit kalu për keq përdorim të detyrës zyrtare, gjithashtu përdorim i pa autorizuar i pasurisë. Feim Kelmendi, na komunikojmë në kanalet që ju komunikoni. Po, Facebook, s'kena nevojë mi ndru kanalet e komunikimit. E vërtet është, kom bo opozit, aq sa kom mujt, kom punu në grupe punuese se një fjalë juve m'jam ndryshu leq për mu m'jam thënë se s'kena pas të mrashëm. Edhe kom kundërshtu edhe sot edhe ligjin për energji elektrike, ku ministrja më drejtu që çfarë njerëz jeni jo, na jena njerëz normal, jena kosovar, jena njerëz për siguri të Kosovës. Po, asnjëherë, as edhe një herë, nuk ka pas asnjë shkas, asnjë indikacion që na më ju qu zgjedhje, po të ju qu arroganca ju edhe mos respekti për kulturë demokratike të Kosovës. Faleminderit. Indikacion që na më ju qu zgjedhje, po të ju qu arroganca ju edhe mos respekti për kulturë demokratike të Kosovës. Faleminderit.